Zero dhe mu problem. Nga sem t'i skijat ku këtë gjullo. Gjap shka vo shtaj bojkan. Po pse o vlo ti, ti lypja me, lypi fang pe teja, qa lypja i pe teja vlo, pse nuk jepshe ti qka vlo i borën? Po vlo, përse që bojnë shqiptarë që jenë poshtë të lëshojnë, qas bojnë një vjeni natë, s'ka të shqeve të po mirë. Ka përdo t'ky i Zvicrës, ky këta jenë taku bashkë, qa përdo t'me se më përmena emna, se mu më përnë zërë të leoshe. Ky i Zvicrës o taku me to. Ky s'po dhe t'ko që këmë thonë shqit, ky s'ko faj. Jo, kjo taku rasi me to, o taku ai o kun, këtë kjo i Zvicrës jenë taku, tret jenë kun live, edhe me këto jenë taku. A zem se di qa përdu t'i që ku ki terminin, njërën vjesë në shpe, edhe për qa vetë, të këvetë, qa këshyrë, të qa të vjesë vetë. A mërë dhe vesh, këti ka bloku, këti dhe me ka bloku, këti. Që ta njerëz, rasim, edhe si zbojnë gjojnë. A të bërë që shpura me dojnë me hongër sëtë. Qysh? Një brua që s'muna me dollë me hongë, se s'ka pore, pasha rëpë. Ka pore se për një më bëbonë këtë piktyjnë harrotin, këtë i kam bloku. A për do me t'i qu besë në njën dhe pore për bukë? Jo se kam pore është privat, po i kam bloku këtë që janë në mes shtetë. Ok, prit. Që ta personat Zvicrës, si kanë najtë me to, jënë basht, jënë kunë, tre vetë, që ta që pëtojnë që këj Zvicrës për to. Allah, si po shite di fort, e me për lojpa, ata nuk bojnë lojna. Po krejt kohë në për lojpa, të këshyr, kush qysh, kush po vitani qa po bojnë. Qa po dhët kjo? Allah, se di qa dhe të kjo, kjo e dëshëmir, a e dëshëmir që jone mi ka bloku, ma kanë morë rakontin, alo, s'ma këtu i s'mi dhe në këtë gjysh. Pa ta shumë ka dorë problem a petë, Allah. Po është e morën gjysh atje në Zvicër. Po, po është nuk kuon dje, par dje o kuon, të unë kemi full, po është. Edhe tash që i ka dhëmë posha që ka dhëmë dhe deklaro, tash e ka që këtu, tash këtu i ka bloku kretë. E që ka thonë posha? As ka thonë posha, për së du me full këtu e burë, të li. Po tash më kanë gjumë mu, a zemë, apë mërvesh, më kanë gjumë këtë mu, më kanë gjumë. Edhe si e mirë pej zemër, heqë, pasha lojë. Po ta tërmi me shku të mirë kësë shkuva, heqë, luva me kozokë nuk shkuva, heqë. Po çaj të vra kozokë që po duhet kozokë jo vlo, sa i është dërgjëron. Po vesh ku më që herët, po së mu shkova, hu pa termini, shkova e që të mirë. Po nejë se s'ka lidhe, nuk o tragjike, me nota shka me bua vlo. Ti krejt më zbon kajnë au sagën, niko, kajnë au sagën, ti më sluj kur gjo më sluj. Po s'po thom kur gjo, zemi, se si më të kom jetë me thom, që anë që më pëdollë, si s'purit qka. Ti me t'pol kur gjon, ti s'din kur gjo vlo, s'din ti po lunë, që gjë s'din, ti nuk din i ki gjujt, apo këpëtan i ki marë, si ki marë kur gjo. Gjo, i ki jen hup, ti kur gjo s'ki e vlo, ti si ki milionat me këtë mut. O vlo, s'kam gjot gjot, që ata marë me po kur rrim, këtë ishti, se dhe është të vëtej që s'kam sen dhjetë. Po këta honë më të burë, shqiptarë të bojnë, a mërë të vesh, të bojnë, vesh me të qitë poshtë, me të mytë, jenë pa shpirta, jenë zemër, një në shtatë tonë, po jenë zemër zesë. Në bani, po dhëtë të ndi me ja këthy. Mirë më nxesi. E pse vlo këto të leoshën me dalë? Pse këto të leoshën me dalë? Kërkosh që ata kanë posë ato të pejpollet, kopirat e ato që ka quaj, këti kanë him rrëna ta kanë gjithuj, ta gjojnë. Zdë një onë që menënë që jesë mundën me gjithë jenë rrëna, ta gjojnë qatë dushë gjojnë. Krejta Robi për thuj një akabu. Robi. Jo marë Robi s'ka punë. Përshëndetje Gjoka, përshëndetje. Po, më ka boli që Korobi më boli. Korobi ka shku mësele në policio, më. O shte jam një tina, o shte kreti, kom të komendat, kështë të, e dim të tonë. E pse i ka buaj, që e thëta i... Kam bo, vlo, me lëzimi a shore, me që shtyrë me nuk më më kasirat, s'ka nuk më më kasirat, me më rëpore, që ato që e vjedhën 16.000 euro, co i vjedhën në kanë të qaken, edhe me kanë shua të kupirja, ka që shtetë. Te Cimërmani që pëllët, Cimërmani, që pëllët? Pa po lypë fama i pejteja, vlo, që po lypë a i pejteje? O, vlo, s'di që a lypë njerëzit, do a zem, kush do, kush jemi mu lypë fama, normal lypë fama, dhe që shtë më nuk më qitë, po është më mytë krejtë, s'ka mujtë kështë më mbo. Po, ta shumë dhirë dhe problema, vlo. Mi ka bloku krejtë, qërë, pa sharëm, këtë pa pagu jenë me, qërë, struj, krejtë jenë me, pa pagu, o, po do. Struj, ju, këtë i ka bloku, qërë, këtë bonga për një qulleta, dhe qërë. Tëre, këtë plajta, që në lirë... A mi a ti pare për buk, a me të qunë vesin në njën pare për buk, o vlo? Du se kam në shtë pare, o burë.
Qërë libra, qërë. Qërë, qërë, qërë. Dje, par dje, që dorë, zga, zga. Këtë blokën. As truj, as uj, as shia, në veç këtë manolin edhe struin. Manolin të ashtë dhe internetin edhe shia. Nale e internetin. A ti telefon kështu edhe pa, pa rjetë shpis me më full, me full telefon. Duhet me shku me pagu privat ashtë. Ka pesheni njerës, qa është, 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 Këtë mi kam blokuar e burë, qa po më bojnë shqiptarës kështu, a jeni në mëmë të kam burë, qa njëzë. Po ju bojnë kur gjohë vlo edhe ko zokës pënën krejtë kuon, rinjë të zi fitan ka 3-4 mi ajerë një autë, edhe a i fitan e vlo. Të nej po i gjujnë ati hin dikush i gjujnë krejtë kuon, vish i gjujnë në kjo, vish na foli me to knoqëmi na jep fjallë të mira, se shkë. E juve për ju pëngonë që njëra asem ka fitu diqka për slimuti. Kajt me kam blëgu pasha shpijet e në nëzë, që... Ka do me hinë një valoni, mësë shtikon. Mësë shtikon kanë hinë që zdu me shti. Shobre burë që mas mirë shru që duj. Shoj e letrën që. Bane kopirën e të mene ledzene këqëre. Kajt me kam blëgu, krejt, kajt me kam blëgu. As ka mujt me pagu struin, as ka mujt me pagu dësene, kajt kam me nëzë të shru. Manolin e struin. U me, u mu pa ma prej shë ditë në rasi ma vdiri, ma prej shë ditë, na. Mëse me posë shpipore privatë zotë, mëse boftës, mëse me posë koni njetë pa bukë. Pasha që i ditë zotë pa bukë jetë. Kjo është merë kjeshtja që që i bojnë anë njënë tjetër shqiptarë shqiptarin. Këto senë ka ndollë, gjithë orasim ka ndollë, po pse vlo qa kohaj për parësi për shemull, nëse t'ka t'bu ancajgi, studenë në nëzim, qa kohaj për parësi, qa fiton e i person si t'ka bu këto senë, qa fiton? Po a zemë, ajo shpion, më nuk në marë një plus, jetë që njeri më ndeshëm që ka shpinu një shqiptarë, që me i marrin që të kurqës botiq, kurqës, vesh njerëzi, poshtë njeri paftyrë, që me t'on t'jithë senë, që po dhe me t'onë, që po dhe me t'onë, vloj, që po dhe me t'onë, ati që dhe që mirë për kalë përgjëtëm për me zara, së koqyshin që, që mërzija, shtresi dhe zgudzojnë më bakjera, duke më largu krepje t'i këto, bëjt t'i këto ku më largu gjithë shysh. Po fesët në ati e po, ba. Shtresa nuk është të burë, nuk është shtresa se shtresa kur pijapje, kur për bona në rëvës, ose hupi lujtë, ose qka po kopna me t'i gënë, shtresa. Edhe këm po të vjetë edhe mund me ndurë me kjeqë, o bëtollë. Une këm posë një shlaga më fanë, ato këm ka për cypo me bo dhe herë, dikë një mirë. Gjdo minut mund më p Ma ka të shu edhe letrë me shku me kontrolu zemën. Që e shpër edhe letrën, që? Shtresi, shtresi. Shtresi e njerës, shtresi. Komenta, për lesi s'pëdu mi kalëzumi po këtë të burë. Ti që i privat. Që ma ka të shu me shku me kontrolu zemën, apës së shku hesh. Së mirë. Se mi se t'u i dhëmë vejt e shtresht, t'u i dhëmë vejt e shqipja, e shtu ndonë në shtu sene. Niko, ti numërin ta me ki. Sabato këshyru, burë, ja letra, ja dikosh që shtu, ja shtu që, ja dresht. Po dikosh duhet me dikosh diqysh njeri, am këpëton t'i krejt kohën t'i këta këtë vla, dikosh duhet me kry këto pun, ti s'po i kryin pun të vla, mi najt gati sene. Që ta është t'u i lujt në Kozakin, që shkua të në gjëgjë, o vla, që shkua në gjëgjë. Se u shkua sa të se s'ku pëllupi të mirë, të mirë këm posë me shkua.